Presidenti i Republikës Bamir Topi, i cili ishte i pari që priti delegacionin e posaçëm të Bashkimit Evropian për krizën politike në Shqipëri, pati dhe një tjetër takim me këtë delegacion, pas bisedimeve që diplomatët evropian zhvilluan me krerët e dy partive të mëdha në Shqipëri, Berisha dhe Rama. Në një deklaratë publike, kryetari i shtetit i bëri thirrje klasës politike të gjejë mekanizmat ligjor dhe demokratike për të dalë nga kjo situatë. Në këtë drejtim, sugjeroj se pezullimi i përkohshëm i çfarëdo lloj demonstrate apo tubimi politik publik do të kontribuonte në ndjeshëm në ulje tensionit, si dhe mundësimi të hapësirave të duhura për institucionet e pavarur drejtësisë që të zhvillojnë një jetim tërësor, transparent, të paanshëm dhe profesional. Nga ana tjetër, duhet që për stabilizimin e mirëheshme situatës, si majoranca, ashtu edhe opozita, të gjenë vullnetin e duhur politik dhe individual dhe të rivendosin me njëherë dialogun politik dhe institucional. Kryetari i shtetit shqiptar dënoi çdo akt dhune dhe tha se qytetarët shqiptar nuk mund të qëndrojnë pengi retorikës së ashpër të faktorëve politik. Duke mos vënë në pikpyetje për asnjë çast të drejtën legjitime të çdo subjekti politik dhe individ për demonstruar paqësisht së bashku me profesorët e posaçëm të Bashkimit Evropian dhe në unison me organizmat e tjera ndërkombëtare, dënojmë dhunën e ushtruar dhe pa justifikuar gjatë ngjarjeve të 21 janarit, duhet theksuar me forcë edhe një herë se rendi kushtetues dhe publik, jeta gjyqtarëve dhe punonjësve në detyrë, si edhe institucionet e shtetit, janë të shenjta dhe të paprekshme. Kreu i shtetit shqiptar i kujtoi klasës politike ditën e 8 majit, atë të zgjedhjeve vendore që në fjalorin politik të ditës duket më larg se kurrë. Në këtë prizmë nuk duhet harruar se zgjedhjet vendore po afrohen gjithnjë edhe më shumë. Dhe në prag këtyre është detyrim ligjor dhe moral i mbar klasës dhe aktorëve politik shqiptar që të garantojnë me përgjegjësinë më të madhe një klim të qetë, një zhvillim normal dhe administrim korrekt të zgjedhjeve dhe rezultateve që do dalin prej tyre. Qytetarët shqiptar duhet lejuar dhe mundësuar që të shprehen vullnetin e tyre të lirë vetëm nëpërmjet votës, së pacënuar dhe pa manipuluar nga askush, në mënyrë që Shqipëria të ketë shansin për të bërë pjesë realisht dhe zyrtarisht një antare denjë dhe barabartë e familjes së madhe europiane.